Shtylla kurrizore është pjesa kryesore e skeletit të trupit të njerëzit. Ajo është e përbërë nga 33 rruaza të vendosura njëra mbi tjetrën, që vijnë duke u zgjeruar në drejtimin nga qafa deri tek zona e legenit, për të zvogluar sërish në zonën e fundshpinës. Këto vertebra kanë një hapësirë në mes, hapësirë e nevojshme në cilën kalon palca e kurrizit, nga e cila marrin dhe origjinën nervat e ndryshme të trupit tonë. Në mes të këtyre vertebrave ndodhen disqet ndërvertebror, të cilët amortizojnë goditjet, pra shërbejnë si një jastëk amortizues mes vertebrave dhe sigurojnë lëvizshmërinë dhe elasticitetin e shtyllës kurrizore. Pikrisht ndryshimi i strukturës së disqeve ndërvertebror dhe dëmtimi i tyre mund të shkaktojnë atë situatë mjekësore që quhet diskopati, e cila manifestohet me dhimbje të segmenteve të prekur të shtyllës kurrizore. Por cilët janë ata faktorë që dëmtojnë dhe ndryshojnë disqet ndërvertebror? Së pari është mosha. Kockat janë të përbëra nga kripra minerale si fosfori dhe kalciumi, proteina dhe kolagjeni. Me kalimin e moshës, ashtu sikurse edhe kockat, disqet ndërvertebror fillojnë të humbasin këta element dhe përpasoj fillojnë të bëhen më pak elastik. Pra disqet fillojnë të paksohen, të tkuren dhe të bëhen më pak elastik, ndërsa substanca e tyre gelatinoze fillon të paksohet dhe shpeshherë të dalë jashtë, duke krijuar atë sëmundje të quajtur hernie diskale. Në këtë situatë themi se ndryshimet e diskut janë degenerative dhe arsyeja është plakja në përgjithësi e organizmit. Ndërkaq, faktorë të tjerë janë problemet reumatizmale të shtyllës kurrizore si osteoartriti apo spondiloartroza, traumat akute dhe ato kronike. Disqet mund të dëmtohen gjatë një aktiviteti të zakonshëm rutinor të jetës suaj, si nga ngarkesat e përditshme, përkuljet, uljengritjet apo shpesh edhe nga një pozicion i detyruar pune. Cilat janë simptomat kryesore të dëmtimit të disqeve? Degenerimi dhe dëmtimi i disqeve shkakton dhimbje lokale në zonën e prekur. Është e qartë që nëse dëmtohet disku, do të dëmtohen edhe nervat në afërsi të tij. Në varësi të nervave të prekur do të kemi edhe dhimbje përkatëse. Shembulli më tipik është prekja e nervave të mesit, e quajtur radikulopatia e mesit apo sëmundja e nervit shiatik. Kjo sëmundje shkakton dhimbje të forta mesit, të shoqëruara me mpirje apo djegje përgjatë pulpës e deri te gishti i madh i këmbës. Dhimbja shtohet me shtimin e intensitetit të lëvizjeve të mesit, kollitjeve apo teshtimave. Çfarë ekzaminimesh duhet të kryejmë në rast të dhimbjeve të shtyllës kurrizore? Së pari duhet të drejtoheni mjekut tuaj, i cili në varësi të simptomave ju rekomandon edhe ekzaminimin e duhur, i cili sipas rastit mund të jetë EMG apo elektromiograma, NCV apo shpejtësia e përqushmërisë nervore, grafi të zonës së prekur, CT, pra skaner, apo MRI, rezonancë magnetike. Një rëndësi të veçantë ka vënja nën kontroll e situatave të krijuara nga dëmtimi disqeve ndërvertebror. Së pari, duhen edukuar pacientët mbi mënyrën dhe dozën e qetësuesve për dhimbjet dhe të qetësuesve të spazmave muskulare, ushtrimeve fizike dhe atyre fizioterapeutike. Pushimi është thelbësor, regjimi në shtrat gjithashtu. Në rastet e rënda të diskopative, të cilat shohin në kufizim të lëvizjeve, rekomandohet ndërhyrje kirurgjikale.